Duket që po të freskon, po në realitet shkatron. E kam fjalën për kanaqen e pijeve energjike, e cila në realitet premton energji, po të shkatron e t'jep pagjumësi. Në ditët e nxehta me temperatura të larta, kur gjë nuk e shuan etjen si pijet energjike, dyqysh të qelin syt. Shpesh herë jemi mësuar me dëgju këtë fjalë prej njerëzve, por ata nuk janë të vetëdijshëm për pasojat që mund t'i sjellë kjo pije energjike. Këto kanaqe janë bombe sheqerit, kafeinës, taurinës dhe shumë substancave të tjera, të cilat mund të ndikojnë negativisht në shëndetin tonë, në organizmin tonë. Edhe për pasojë, mund të shkaktojnë tension të lartë, rrahje të shpejta të çrregullata të zemrës, pagjumësi e deri tek varfshmëria, sepse ka shumë njerëz që thonë sa herë po pi pije energjike po më flaturon zemra, po prapë sun po rrip ato. Ama na duhet me ditë që me këto pije trupit mas paku i japin freski, por i dhurojmë një bombë kimike me emrin energji. Ajo që më shqetëson më së shumti është që shtresa më e ndihshme e shoqërisë, fëmijët, po i përdorin në masë të madhe dhe të pakontrollume. E pasojat tek fëmijët janë akoma më të mëdha e më të shumta. Një fëmijë që pin në vazhdimsi pije energjike e rrezikon seriozisht shëndetin sipas shumë studimeve. Një fëmijë që pi pije energjike lodhet më shpejt. Një fëmijë që pin pije energjike flan më pak. Një fëmijë që pin pije energjike është më i nervozuar edhe më i frustruar. Prandaj të dashur shikues, mos lejoni që këto pije të bëhen pjesë e përditshmërisë tonë, të qëndrojnë në tryezat tona, sepse këto kanaqe premtojnë energji, po në realitet janë shkatërrimi jonë, o i dashur njeri.